që do të krijonte një stabilitet shumë më të mirë të buxhetit të Kosovës. Qeveria mund të ketë borxhe, por banorëve të fshatit Harilaqit të Fushë Kosovës kjo nuk ju intereson, aq më tepër kur tani edhe në dimër po përballen me mungesë të ujit të pijshëm. Për këtë arsye ata detyrohen të bartin me bidon, sepse ujësjellësi i bërë me forca betanake rreth 50 vjet më parë tashmë është dëmtuar. Këtu e kena bën kontener, kena rezervu ujë se s'kemi postën ku me qit. Kjo është mënyra vetme që Sami Sopjani siguron ujin për nevojat e tij. Kjo pasi ai dhe shumë banor të kësajane që 3 dekada përballen me furnizim jo të rregullt të ujit të pijshëm. Disa nga ta si zgjidhje e kam parë hapjen e puseve, por një fat e tillë nuk e ka Samiu. Se me posë banorin të shpia, edhe mos me posë ujtë pijes, për një, sa për me pija dhe njëri, mundet më furnizu me blinë shqitura dhe shkabët. Amo, ujtë shkanë shumë, ujtë po shkanë shumë, po dhëtë shumë, po dhëtë pas të rtija sene, që të dhëtë me morë për shaman milion, ku ojnë anë a bëhë, ku shqipë, në kontinjerë. Si pas banoreve, ky fshat ka burime të mjaftueshme në toksore të ujit. Po mund duket pak paradoksale për shkak se pozicës tonë që ka këtu një kështu gjeografike rreth Stimolit, që shedina 90 vjetërve dhe na edina që tu ka kapacitet mjaftueshme të ujit. Në funizu jo fshatin tu, bërështë edhe shkota tjera. Po kështë ai paradoksi, pse ose tragedia që na nuk kemi ujë. Ky fshat deri më tani është furnizuar me ujë të pijshëm nga një burim i fshatit ku rrjeti është vendosur me mjete vetanake para afro 50 viteve, por ka disa kohë që pompat që bëjnë furnizimin me ujë janë në defekt dhe kompanisë e cila ka qenë autorizuar për mirëmbajtjen e tyre i ka skaduar afati. Por tashmë komuna Fushë Kosovës thot se janë në fazën përfundimtare të arritjes së një kontrate me ndonjë kompani tjetër për intervenime në raste të tilla. Si pas adresës elektronike, Maliç Berisha, drejtor për shërbime publike, tha se bashkë me kompaninë rajonale të ujësjellësit Prishtina, besojnë se në vitin 2020 do të arrijnë që edhe fshati Harilaq të jetë në sistemin e rregullt të ujësjellësit. Kjo komunë thot se vazhdimisht është shprehur e gatshme që të participoj financiarisht për realizimin e këtij projekti të rëndësishëm për qytetarët e fshatit Harilaq.